Sin marsi, sërish vjen stina, trënët e qjallët të bëhen tok. Një farëndjenje që këta janë të ngërim, edhe ka hini këngëtor për në kuvend. Kusho kujtu, me thonë, atë kusho konë i pare që ka qirë të pigoje, e hanë, se ta është zëgjotë, nëse këta lejot, lejot në hanë. Kusho konë që i pare që ka thonë, shumë për më pëlqen ideja, mi dhirë dy këngëtor, mi shtin kuvend me kënu. Dhe që është kombinim këta këtu. Si kërë me thonë, du me kosit me setër e pantolë dhe kravatë. Ose si kërë me thonë, për du me hangër, a i rënë me baklavë, këtu jenë të mira, për veç e veç. U dëke zdi që të thëmë. A i rënë? Vesë asë shi duron lëndina, burria jo nuk duron lot. Qire që i gjeshtë të pe fotografën, ku shë ka fotografën? Dulla i ftoft, nuk po emocionuhet para i lirit. Midis kujtimesh, e midis këngësh, shfaqet kryetrimi fjale pa. Gjelloli pak piqon me të aksioni në veri, pak buzën zingaz, o ka do me thonë, nëse dikush i meriton qëto kongë mini, jam ënë. Pak për shëvetën, ka hadem një ashori së të. Oh, qërë ma liderin. Oh, qërë ma liderin. E ko Fatime Sokulli një kongë, amën, ju e një tri, nuk e dhe një Fatime Sokulli, o konë e tropojës, ka kënu pak për gjagjin. Ty reshë plaga e. Dhe me thonë, këtë që këtë mua betë është playback. Kanë mujtë me nëshu me mikrofona, me zmadhus, po kanë dhonë hajde Pishtina dhe këta dy këngëtorë mrena. Se këtu kur gjo nuk ka originale. E ka lëshu dikush atje në regji, a gji i lirë aty. Se një ma cringe ever. E cringe nuk e përdori shumë letë. A mu, që gja hymje, kërë përhenë, legenduzja shkurt e fejza, këta përrejnë shumë plop. Uj. Mirë që s'knejkin mikrofon, atë e këpullin këntar, këtë këpullin deputet. O, marë në qërë. Arme në mura. Glauk i gjatje, stike që jam e bo, asa me kesha, me asha i shriplauka. Më pëlqen stoicizmi dullës, i ftoft sikur akull, dhe me ku përshkën i djem, ku i një njës me këto konga, qa kjo, qa keni, qa keni shëndru ku vendin në diskoteka. Allah. Mora fjall, mora fjall, mora vargune, mora qarkune, me i furkang, me i furkang. Mëse bëni mon kur. Okej? Kur mu më se përsejtëni? Këqyre në rritë dhe? E qka? A u konë, si më dhonë, koncert për deputet? Se na që të konë i këqyre me ingojmë për zdo dit? A më mi prunë sol? Me ju kënu 100 sa deputet janë që aty, edhe qeveris, që tos pe kuptoj logiken. Ka mujtë me thonë kërë kry saonca, me thonë Glauke, juftej gjithve me shku në YouTube edhe me ngu shkurten edhe i lirin.
Ama mi prua dhe mi u kënu deputetve. Ka që përdo këtë hem banale, hem që sharake, ma ne ka pak diktatoreske. Hadi këntarë në nakënu neve së të kamë. Në të një ka vëllë, nuk alëm se kehe nuk dhe një për i prajmë rrugohën. Tash sa vjet se shëdhre nicën, tash sa vjet. Si me shti Madonna në Senat Amerikës, se me me kënu një kongë Madonna. Aty krejtë senator të dhe sarë, në? Ose në Parlament Evropian, që po dijo në, DJ Bobo. Private party. Në deputeti ka dhe një lirë dhe shkutës. Po kena sot se kena prejvat porti që ty, kena me kene me nëknu vesnijeve. Pse në kuvend? E keni qitë si të hota të cikletshme, prezidentja qështu rike, dhe po të dore shë shuploka, do sreshe shuploka, Albini e kishë vesh një qihre pak ma ndryshe, di më tonë pak i nga zlym, po së përpa më kishë shumë si kongë për adëm jasharin. Awkward, strange, thash si mullo me tesha me hi, si me flajt me kravat, si me hunger, si me thonë qka për di akullore me mishelakna, dyat mira për bashk, se di, ishala si më njive që në qështëm.